Si që kemi thëndu të japim shumë vëmendje kampionatit europian, nisë sot zyrtarisht, nesër luan ndërko komtarja jonë kundër Italisë, në Dortmund pritet jenë 50.000 shqiptarë, 30.000 pritet të jenë italianë, një sfit të cilën ne shpresojmë të mbyllim me një rezultat pozitiv, shpresat janë shumë të mëdha, megjithatë dihet edhe vështirësia pasi Shqipëria bën pjesë në grupin e ferit. Për të diskutuar për këtë europian dhe sfidën e Shqipërisë, kam në komunikim të drejtë për drejtë Ylli Shametin, ish futbollist komtares. Përshëndes, faleminderit që jeni në Klan News sërish. Përshëndetje. Si jeni? Ne mirë dhe jemi me emocionet sigurisht të kampionatit evropian. Përpara se të kalojmë te kombëtarja, si e shikoni sfidën hapëse sot Gjermani-Skoci? Po, mendoj që të gjitha sfidat janë të vështira, por Gjermania patjetër që është një favorite sepse ka historinë, ka eksperiencën dhe patjetër që ka lojtarë më të mirë se skuadra skocese. Ndërkohë që në vijën e të gjithë analistëve, pra që do të jetë një fitore shumë e lehtë për Gjermaninë, do të jetë edhe me mbështetjen e një, le të themi, tifozërie për shkak se është sfidë hapëse, ka dhe përgjegjësinë e kësaj atmosferës së fillimit, kështu që edhe në kapacitetet e saj të aftësisë, pra që ka si kombëtare, por edhe në anën psikologjike, ju mendoni se Gjermania do ta ketë fare të lehtë sonte? Shiko, unë mendoj që në kampionatin evropian nuk ka asnjë ndeshje të lehtë. Historia ka treguar që çdo ndeshje apo çdo skuadër, ndoshta edhe e vogël, mund të përballet me këtë skuadër qoftë e madhe, siç është edhe Gjermania në eksperiencën që kanë në të tilla kompeticione. Por mendoj që është më favorizuar Gjermania sot për të faktit që dhe ju sapo thatë që luan në Gjermani, ky kampionat evropian zhvillohet në Gjermani nën mbështetjen e tifozëve të saj. Besoj që do ta shfrytëzoj shumë faktorin fush, por mendoj që mbi të gjitha është cilësia që ka kjo skuadër brenda, një lojtar që luajnë në skuadrat në kampionatin gjerman dhe mos harrojmë që Dortmundi ka qenë në finale Champions League-s dhe besoj që një pjesë e mirë e tyre kanë moralin shumë të lartë për përfaqësuar dinjësisht edhe në kombëtare. E qartë, ndërkohë ndalemi te kombëtarja. Si e shikoni, si është nisur kombëtarja? Është në formë të mirë, është në psikologjinë e duhur, mund të shpresojmë për një rezultat të mirë me Italinë? Shko, mendoj që mbi të gjitha kombëtarja është në momentin e saj më të mirë. Jo vetëm nga grupi lojtarëve ku luajnë specifikisht në ekipet e tyre, sepse nuk kemi pasur asnjë një kombëtare që pjesa më e madhe e skuadrës luan në një kampionat që është një nga pesë kampionate më të forta në botë, si është ai Serie A. Dhe besoj që jo vetëm që janë pjesë e ekipeve të Serie A, por janë edhe kontribues të jashtëzakonshëm në skuadrat e tyre. Ky fakt e ka ndihmuar shumë kombëtare në rrugtimin e saj për eliminator dhe besoj që e kopu dua me një vend të parë në një grup jo shumë të vështirë, po kur luan dhe Çekia që ishte që e lan pas. Kështu që me një regjisor jetë jashtëzakonshëm, besoj që është Silvinho, mendoj që gjeti ato mekanizmat e duhur për të shfrytëzuar maksimalisht formën e mirë të lojtarëve që kishte dhe duke vendosur në pozicionin e tyre, besoj që kjo është shumë e rëndësishme për një skuadër futbolli. Pastaj për ndeshjen hapëse, pa tjetër që është emocioni veçantë për të gjithë shqiptarët, për ata që do ta ndjekin aty, po dhe ne që do ta ndjekim nga ekrani, po mbi të gjitha për lojtarët që janë aktorë kryesorë në fushën e lojës, se do jetë shumë e rëndësishme se si ata do ta përballojnë emocionin, sepse është kompeticion shumë i madh dhe nuk është se shpeshherë mund të jepet mundësia një lojtari të shprej ato vlerat e veta në të tilla kompeticione. Italia ka eksperiencë, është kampione në fuqi, besoj që ka lojtarë të jashtëzakonshëm, por në këtë moment që jemi besoj që do bëjmë një ndeshje të mirë dhe uroj dhe shpresoj që të marrim rezultat pozitiv. Besoj se të gjithë bien dakord që Italia është favorite, sigurisht edhe për gjitha elementet që edhe ju sapo i përmendët, por nga ana tjetër duket sikur kemi një publik të rritiku të ndarë, një pjesë mendon që Shqipëria e ka bërë Europianin e saj, pra pjesë marja në këtë kompeticion të rëndësishëm, kualifikimi është gjatë një fitore për ne, nga ana tjetër ka dhe një pjesë që mendon dhe shpreson dhe ka besim se pse jo, ne mund të marrim një rezultat shumë të mirë, siç është
presidenti Duka që tha mund të marrin dhe 1-0 kundër Italisë. Shko, mendoj që jemi një kombi vogël si përfaqe apo si histori në futboll, në të tilla kompeticione, por mos harrojmë që e kemi provuar një 2016 në Evropianin. Dhe mendoj që vërtet jemi kombi vogël, por e kemi dëshirën shumë të madhe patjetër dhe mendoj që kemi mundësinë për të përballur me çdo lloj skuadre. Patjetër që është e vështirë sepse grupi është jashtëzakonisht i fortë, Italia, Spanja dhe edhe Kroacia në tre nga skuadrat të paktën në këtë kompeticion evropian që kanë shumë histori në të kaluarën në të tilla kampionate, por mendoj që i kemi mundësinë. Patjetër që jemi zhveshur deri diku nga emocioni sepse në fund ajo është shtatë edhe ju në kampionatin e atë kualifikimin, ajo është fitore madhe për ne dhe të marrësh pjesë në evropian ku një pjesë e mirë skuadrave të tjera nuk do të zbesin në fushën e lojës, patjetër që është një arritje për ne. Por gjithsesi unë mendoj që pse jo, ta provojmë. Italia, Spanja dhe Kroacia besoj që kundrejt nesh do ta kemi atë detyrimin moral ose profesional për të marrë maksimumin dhe për të bërë një ndeshje të shkëlqyer, sepse mbi ta qëndron pesha e ndeshjes, kurse ne jemi në një moment pozitiv, jemi në një moment shumë të mirë të skuadrës tonë, vinë nga një disa ndeshje paraeliminatore në eliminatore shumë të mira, kështu që besoj që i kemi të gjitha mundësit për të përballur me çdo skuadër të paktën në grupin tonë, pa emocion dhe besoj që në të tillë mënyrë besoj do bëjmë ndeshje të mirë. Dhe është shumë e rëndësishme hapja e këtij kampionati, pra ndeshja me Italinë, sepse e para kemi lojtarët tanë që luajnë në të njëjtin kampionat Serie A që siç luajnë edhe një pjesë e mirë lojtarëve të Italisë dhe i njohin njëri tjetrin lojën e tyre. Dhe dyta patjetër që nisja e mbarë është gjysmë e punës. Dhe si është Italia në këtë moment? Është Italia në momentin e saj më të mirë? Shiko, unë nuk e di se si do luaj Spalletti, sepse nuk është se është nga ta trajnjerët, besoj se Italia ka pasur trajnjerë akoma më të mëdhenj se Spalletti, por mos harrojm që vjet ka bërë një super sezon me Napolin. Nuk e di se çfarë sistemi i loje do luaj, sepse me sa e kam ndjekur unë të paktën miqësore ka luajtur me një sistem 3-4-2-1 dhe 3-4 dhe 4-2-3-1, kështu që nuk e di se si do luajnë nga e sistemit të lojës, por besoj që trajneri joni ka marrë masat. Përsa i përket cilësisë së lojtarëve, patjetër që të kesh lojtarë si Darmian Te Inter që ka dalë kampion dhe ka bërë një super sezon, apo Di Marco në kraun tjetër, apo Cambiaso, pra Scamacca në sulm që është në top formë me Atalantën dhe tregoi edhe në Europa League duke fituar atë. Mendoj që ka një grup lojtarësh të jashtëzakonshëm. Por ne nuk duhet të na friksoj as pak asnjë lojtar, sepse në fund-fundit edhe ato që thashë më parë, të njëjtë lojtarë që kemi ne në skuadër luajnë, janë shoq skuadër me këta që sapo përmenda, siç është Aslani, siç është Gjimshidi, siç është Hysaj. Dhe mos harrojmë që në Manchester United kemi lojtarë që presin shumë të gjithë patjetër, siç është edhe Broja. Të shpresojmë që të panisi mirë, të shpresojmë që publiku që do ta ndjeki të ndeshjen në stadium do të jetë një forcë shumë e madhe për këta lojtarë që i zhveshin nga emocionet e ndeshjes së parë kundër Italisë në një kampionat evropian dhe t'i japin një shtysë që t'i japin më të mirën e tyre në këtë ndeshje.